Horoskopi ditor, e diel, 22 shkurt 2026. Dashi. Kozmosi sjell energji transformuese për dashin sot. Ndërsa hëna kalon në përshenjën tuaj, prisni depërtim emocional dhe një rritje të mirëkuptimit intuitiv. Është një ditë për të besuar instinkteve tuaja të brendshme. Mund të ndjeni të tërhequr për të rivlerësuar qëllimet ose marrëdhëniet personale. Ndikimi dinamik i Marsit mund të nxjisë veprime impulsive, por të drejtohet drejt vendimeve të llogaritura për rezultatet më të mira. Në punë, iniciativat që ndërmerrni sot mund të vendosin tonin për arritje afatgjata. Në marrëdhëniet personale, jini të hapur ndaj dialogëve të ndershëm pasi ato mund të forcojnë lidhjet. Shpreha e cenueshmërisë mund t'ju tremë, por është një mjet i fuqishëm për lidhje. Financiarisht, këshillohet një qasje e kujdesshme, shmangni shpenzimet impulsive. Fizikisht, kanalizoni energjinë e tepërt në aktivitete konstruktive si ushtrimet ose projektet krijuese. Kujdesi për veten është thelbësor, mos e neglizhoni atë. Konsideroni meditimin për t'u përqendruar në mes të nxitimit të ditës. Lëreni energjinë e zjarrt të sotme t'ju shtyjë drejt ndryshimeve pozitive. Demi. Kjo është një ditë për të përqafuar durimin dhe përpikërinë. Ndikimi i butë i Venusit inkurajon lidhje më të thella, prandaj jepini përparësi cilësisë mbi sasinë në të gjitha bashkëveprimet. Në punë, përqendrohuni në detyrat që kërkojnë vëmendje të kujdesshme ndaj detajeve. Mund ta gjeni zgjidhjen e një çështjeje të ndërlikuar veçanërisht të dobishme. Natyra juaj e qëndrueshme është një aset kur përballeni me situata të paqëndrueshme. Financiarisht, eksploroni me kujdes mundësitë e buxhetimit ose investimit. Vendimet e sotme mund të sjellin stabilitet në të ardhmen. Shoqërisht, një rilidhje me një mik të vjetër mund të ofrojë gëzim të papritur. Në dashuri, tensionet e së kaluarës mund të rishfaqen, trajtojini këto me hir dhe mirëkuptim. Nga ana shëndetësore, mbajtja e një rutine sjell ekuilibër, mos e nënvlerësoni fuqinë e ushtrimeve të rregullta dhe një dietë të ekuilibruar. Sot ka të bëjë me hedhjen e themeleve, qoftë përmirësimi i aftësive personale apo rehatia në shtëpi. Përqafoni thjeshtësinë dhe vlerësoni gjërat e vogla, pasi ato kontribuojnë ndjeshëm në ndjenjën tuaj gjithëpërfshirëse të mirëqenies dhe sigurisë. Binjakët. 22 shkurt 2026 sjell qartësi cerebrale dhe një dëshirë për komunikim. Ajri intelektual është plot me mundësi për të shprehur idetë tuaja dhe për t'u lidhur me ata që ndajnë vizionin tuaj. Ndikimi i Mërkurit e bën këtë një ditë ideale për të shkëmbyer ide ose për të filluar projekte bashkëpunuese. Ndërveprimet shoqërore janë të theksuara, megjithatë, sigurohuni që bisedat të jenë kuptimplote për të shmangur angazhimet sipërfaqësore. Dialogët për karrierën kanë potencialin për përparim, prandaj flisni hapur. Në marrëdhëniet personale, dëgjoni me kujdes, kjo tregon empati dhe forcon lidhjet. Financiarisht, mund të lindin ide inovative për përmirësimin e të ardhurave, por vërtetojini këto me fakte para se të vazhdoni. Aspektet shëndetësore kërkojnë praktika të vetdijes, meditimi ose mbajtja e një ditari ndihmon qartësinë mendore. Përqafoni një detoksifikim digital, qoftë edhe vetëm për disa orë, për të rilidhur me dialogun tuaj të brendshëm. Rrethanat mund të jenë fluide, kështu që përshtatshmëria është forca juaj. Përzierja e kuriozitetit me të menduarit e bazuar siguron që ju të lundroni me sukses energjitë dinamike të sotme. Gaforja. Sot fton introspeksionin dhe qartësinë emocionale. Me energjinë hënore që forcon anën tuaj intuitive, jeni më të sintonizuar me dëshirat e brendshme dhe ato të dashurve. Është një ditë për t'u kujdesur, si për veten ashtu edhe për të tjerët. Mjediset e punës mund të përfitojnë nga njohuritë tuaja empatike. Besojini instinkteve tuaja kur bëhet fjalë për të lundruar në dinamikën e vendit të punës ose për të zgjidhur konfliktet. Financiarisht, merrni në konsiderat strategji për rritjen e kursimeve ose kthimeve nga investimet. Talenti juaj intuitiv mund t'ju udhëheqë drejt zgjedhjeve të mençura. Marrëdhëniet personale thellohen me diskutime të ndershme dhe të përzemërta. Të dashurit vlerësojnë natyrën tuaj mirëkuptuese dhe lidhjet forcohen përmes respektit të ndërsjellë. Luani. Guximi përcakton ditën tuaj ndërsa yjet rreshtohen për të rritur vetbesimin dhe shprehjen e vetvetes. Karizma juaj natyrore shkëlqen, duke hapur dyer si në sferat personale ashtu edhe në ato profesionale. Marsi mbështet përpjekjet tuaja me entuziazëm të zjarrt,
ideal për të filluar sipërmarrje të reja ose për të marrë drejtimin në mjediset e ekipit. Kini kujdes nga vetbesimi i tepërt, balanconi vendosmërinë me frymën bashkëpunuese. Në aspektin shoqëror, ka të ngjarë të jeni në qendër të vëmendjes, përdoreni këtë magnetizëm me mençuri. Marrëdhëniet romantike lulëzojnë nën takime me zemër të hapur, ku ngrohtësia juaj ma gjeps pa mundim. Mund të paraqiten mundësi financiare, por vlerësoni qëndrueshmërinë e tyre afatgjatë para se të angazhoheni. Nga ana shëndetësore, ushqeni vitalitetin tuaj duke u angazhuar në aktivitete energjike, ushtrimet ose hobi tërheqëse fuqizojnë. Virgjëresha. Yjet e sotëm favorizojnë organizimin dhe arritjet praktike. Merkuri rrit mbretësinë tuaj analitike, duke e bërë këtë një ditë të shkëlqyer për të trajtuar detyra ose projekte të detajuara që kërkojnë saktësi. Situatat bëhen më të qarta, duke ju lejuar të hartoni strategji në mënyrë efektive. Prirja juaj natyrore për zgjidhjen e problemeve shkëlqen në mjediset e punës, kolegët vlerësojnë njohuritë tuaja logjike, duke fituar potencialisht njohje. Financiarisht, rivlerësoni buxhetet, rregullimet e vogla mund të çojnë në kursime të konsiderueshme. Në një shkallë personale, marrëdhëniet përfitojnë nga bisedat e ndershme dhe konstruktive, megjithse shmangni tonet kritike. Përqendrohuni në përmirësimin e ndërsjellë në vend të gjetjes së gabimeve. Sa i përket shëndetit, dita favorizon rutinat, krijimi ose ruajtja e zakoneve të shëndetshme rrit mirëqenien. Relaksimi mendor mund të përfshijë pastrimin e hapësirave, gjë që qetëson mendjen. Kreativiteti bashkohet pa probleme me praktikën, duke rezultuar në ide ose përpjekje të reja produktive. Veprimet e bazuara vendosin ritmin për stabilitet dhe kënaqësi, prandaj përqafojeni mundësinë për të ndërtuar themele të forta për përpjekjet e ardhshme. Peshorja. Harmonia dhe ekuilibri janë temat tuaja sot, me Venusin që përzien bukurinë në çdo përpjekje. Nga ana sociale, është një kohë e gjallë, ndër veprimet janë të këndshme dhe lidhjet e reja mund të krijohen pa mundim. Mjediset profesionale përfitojnë nga prekja juaj diplomatike. Projektet që kërkojnë bashkëpunim në ekip shkëlqejnë në udhëheqjen tuaj. Financiarisht, siguroni ekuilibrin duke shqyrtuar llogaritë ose marrëveshjet e vjetra. Në dashuri, përvojat e përbashkëta me një partner mund të çojnë në një kuptim më të thellë. Peshoret beqare, një takim i rastësishëm mund të nxjisë mundësi interesante. Shëndeti inkurajon ekuilibrin, alternoni ushtrimet dhe pushimin për nivele optimale energjie. Konsideroni hobi që harmonizojnë mendjen dhe trupin, të tilla si tai chi ose vallëzimi. Ndjekjet krijuese lulëzojnë me ndikimin e Venusit, përdoreni ditën e sotme për të futur estetik në jetën e përditshme, qoftë dekor shtëpie apo stil personal. Harmonia në mjedisin tuaj reflektohet nga brenda, duke promovuar mirëqenien. Ndërsa lundroni në përditën e sotme, syri juaj i mbredh për ekuilibër do t'ju udhëheqë drejt rezultateve të përmbushura. Akrepi. 22 shkurt 2026 ju fton me energji të thella transformuese. Në syrin vigjilent të Plutonit, ju inkurajoheni të zhyteni nën sipërfaqe, duke kërkuar përgjigje që jehojnë thellë. Tendencat sekrete mund të intensifikohen, por rrëfimet intime u besoni vetëm më të besuarve. Në punë, depërtimi juaj i mbredh identifikon mundësitë që të tjerët mund të humbasin. Financiarisht, merrni në konsiderat rrezikun vetëm pas një analize gjithëpërfshirëse, intuita e kombinuar me faktet forcon vendimet. Në marrëdhënie, eksploroni emocionet pa kufizime, cenueshmëria forcon lidhjet. Nga ana shëndetësore, mirëqenia mendore ka përparësi, meditimi ose shënimi introspektiv në ditar ofron qartësi dhe paqe. Fizikisht, kanalizoni intensitetin në aktivitete të fuqishme si vrapimi ose stërvitjet intensive për të çliruar energjinë e ruajtur. Shprehjet krijuese mund të shpalosen gjatë momenteve të vetmuara, përqafojeni këtë si shërim shpirtëror. Sot ka të bëjë me transformimin dhe rritjen personale. Besojini instinkteve tuaja dhe mos u trembni nga ndryshimet e thella që vlojnë nën sipërfaqe, ato mbajnë çelësin për individualitet dhe qëllim të forcuar. Shigjetari. Eksplorimi është fjala kyçe sot. Ndërsa Jupiteri zgjeron horizontet tuaja, ndizet një etje për njohuri dhe aventurë. Qoftë një libër i ri, kurs apo udhëtim i vërtet, ushqeni këtë kuriozitet. Në punë, idetë e freskëta gjejnë terren pjellor, të qenit i hapur ndaj zgjidhjeve jo konvencionale mund të çojnë në përparime. Shtigjet financiare mund të çojnë në territore të paeksploruara, merrni rreziqe të matura aty ku është e mundur.
Në marrëdhëniet personale, spontaniteti e ndryshon ditën, planet e organizuara mund të sjellin kënaqësi të papritura. Në aspektin shoqëror, lidhjet mund të sjellin perspektiva gjallëruese. Përfitimet shëndetësore nga aktivitetet në natyrë, shëtitjet në natyrë ose sportet rigjallërojnë jo vetëm trupin, por edhe shpirtin. Sigurohuni që rutinat e ushtrimeve të balancojnë shpërthimet intensive me relaksimin. Projektet krijuese ofrojnë liri veprimi për të thyer normat dhe për të inovuar, lëreni imagjinatën të endet lirshëm. Përqafoni guximin duke kuptuar se ndonjëherë hyrja në të panjohurën është e vetmja rrugë drejt rritjes. Sot ju fton të përqafoni aventurën e jetës me entuziazëm dhe një zemër të hapur. Britsjapi. Këmbëngulja nënvizon ditën tuaj. Ndikimi I qëndrueshëm I Saturnit inkurajon përqendrimin në qëllimet afatgjata, duke rritur planifikimin strategjik. Kjo është një ditë për të ndërtuar, mund të jenë struktura profesionale ose qëndrueshmëri personale. Në punë, aftësitë udhëheqëse I çojnë përpara projektet, veçanërisht ato që kërkojnë durim. Konsideratat financiare kërkojnë strategji praktike, vlerësoni përfitimet afatgjata të investimeve aktuale ose planeve të kursimin. Marrëdhëniet personale thellohen përmes angazhimit, veprimet e palkundura I sigurojnë të dashurit për qëllimet tuaja. Shëndeti pasqyron disiplinën, rutinat e fitnessit të ndjekura vazhdimisht japin rezultate pozitive. Aktivitetet e bazuara, si ecja në natyrë ose kopshtaria, lidhin trupin dhe tokën, duke nxitur qetësinë e brendshme. Ndjekjet krijuese përfitojnë nga një qasje metodike, duke I shndërruar idetë në rezultate të prekshme. Shfrytëzoni durimin e natyrshëm sot, përpjekjet e ndërmarra tani forcojnë sigurinë themelore dhe progresin. Universi ofron mbështetje për hapa të qëllimshëm dhe të kujdesshëm drejt arritjes së suksesit të qëndrueshëm dhe përmbushjes së ambicieve tuaja më të larta. Ujori. Inovacioni ju udhëheq sot, ndërsa Urani frymëzon të menduarit jo konvencional. Përqafoni një mendësi vizionare, energjia e sotme mbështet konceptet origjinale dhe zgjidhjet shpikse. Në punë, qasja ndaj problemeve nga këndvështrime unike rrit produktivitetin dhe moralin. Financiarisht, kërkoni metoda moderne për të menaxhuar asetet, ndoshta duke integruar teknologjinë për efikasitet. Ndër veprimet personale lulëzojnë nga mendjehapuria, përqafoni ndikimet eklektike. Duaj jetën gjithashtu, përfiton nga thyrja e rutinave dhe provimi I përvojave të reja. Nga ana shëndetësore, qartësia del në pah përmes praktikave holistike, qasjet alternative si yoga ose shërimi me energji rigjallërojnë. Kreativiteti nuk njeh kufi në ndikimet aktuale, angazhohuni në ndjekje që sfidojnë normat dhe shtyjnë kufit. Rrjedhëzimi mund të sjellë njohuri ose bashkëpunime të papritura, duke zgjeruar botkuptimin tuaj. Jepini vetes lirinë për të eksploruar koncepte përtej kufive tradicional, pikpamja juaj progresive është forca juaj. Ndërsa lundroni sot, mos harroni të shfrytëzoni aftësinë tuaj të lindur për të përshtatur dhe për të inovuar, duke formësuar një të ardhme premtuese. Peshqit. Përshpëritjet kozmike të sotme inkurajojnë ëndrat dhe vetanalizën. Ndikimi I Neptunit ju thërret drejt imagjinatës dhe peizazheve të thella emocionale. Në punë, kreativiteti shpërthen duke mundësuar qasje inovative të projekteve, ndërsa intuita udhëzon ndër veprimet profesionale. Financat kërkojnë vëmendje të butë, sigurohuni që të qartësoheni për të shmangur keqkuptimet e mundshme. Marrëdhëniet personale thellohen përmes empatisë, zemrat hapen dhe lidhjet forcohen. Përfitimet shëndetësore nga aktivitetet e buta dhe edukuese, merrni në konsiderat notin ose praktikat meditative për të harmonizuar trupin me shpirtin. Përpjekjet artistike lulëzojnë duke ofruar rrugë të pasura për vetëshprehje dhe eksplorim introspektiv. Vetmia mund të tërheqë duke ofruar hapësirë për endjen e ëndrave dhe hartëzimin e vizionit, shijoni këto momente të qeta. Energjitë e ditës favorizojnë sinjale delikate, por të thella, besoni instinkteve tuaja dhe lërini ato t'ju udhëheqin drejt realiteteve të dëshiruara. Sot është një tapet mundësish, endni atë me kujdes, duke e lënë natyrën tuaj të butë dhe intuitive të udhëheqë rrugën drejt përmbushjes dhe mirëkuptimit. Nëse ju pëlqeu kjo video mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja.